Përshëndetje shikues të nderuar. Un jam Petrit Kryeziu dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Në emisionin e sontëm do të ndiqni. Apo tenton policia e Kosovës ta fshehë dhunën ndaj qytetarëve? A është rrahur qytetari Gani Berisha nga policia, cili polic i Kosovës iku nga vendi i ngjarjes pasi goditi me makinë 3 persona? Kush nga epruret e policisë dyshohet se tentoi ta fshehë krimin duke dhënë deklarata jo të sakta? Më 11 janar të këtij viti, Gani Berisha nga Prizreni shkeli rregullat e trafikut duke bërë te kalimin e kolonës. Me që rast, u ndal nga policia dhe ju morën dokumentat e veturës. Pasi kreu kundërvajtjen, Gani u shkoi në stacionin e njësisë së trafikut në Prizren për të marrë tiketën kundërvajtëse. Aty thotë se ishte fyer nga polici i cili më parë i kishte shqiptuar tiketën. Dhe më pas, thotë se nga i njëjti polic ishte sulmuar edhe fizikisht. Me rastin, tani është duke marrë inspektoriati policor i Kosovës. Kam qenë duke vozitur drejt tek ka tregu i Shqipërisë, kurse kanë qenë rruga e bllokuar. Pse? Po akon ditë kryeministri i Shqipërisë edhe kryeministri jon i Kosovës kanë pas takime, edhe ka qenë rruga e bllokuar. Unë diku jam kon kolon i 10-ti në rrallë të prit. Kam dol pi kolonës në anën e majt kamin tek një qebaptore. Kur sa afroni polic, nuk më ka thonë tjetër se vetëm i ka lyp dokumentat. Pse hinë në atë pjesë? Hinë se nuk kam pas kohë me prit në kolonë. Do më thonë unë kamin në anën të majt, ka qenë aty si parking. Ki hinë të i kalim të kolonës, apo? Nuk ka konë, kolona, do më thonë, konë e blakume. Aty vetëm që kumë dollu në pi kolonës. Kam inë në kundër për së akon si një parking. Për me lonë kjerën aty, për më arë shohë që jam e djollin pi poshtë, për mi marun edhe marë në shpi. Se rruga ka qenë e blokume. Ka arë shohë që, ja kumë dhonë shohë që në, do më thonë, dojë tame ka prunë këtu në fshatë, unë kumë gajtë mas librezës e mas litrë njoftimit. Kanë thonë nesër në ora 7 e vinë marrish librezën. Unë e kumë shku që atë diti, kumë thonë, dy policë kanë qenë. Si figurin jo, si me mënë, me mbjemë, nuk i njo. Edhe kumë shku me kërku librezën apo tiketën, në rrasë e kumë bo kundër vajtjen. Gani ju thëtë se kishte shkuar në stacionin policor për të kërkuar tiketën apo për të marrë dokumentet, për shkak se djali i ti vuan nga një sëmundje kronike dhe i duhet shpesh të utaj edhe për Prishtinë. Aty, si që duket, kishte plasur sherri. Njërin nga dy policët që ishin prezent, ja kishte lidhur duart dhe me pas si pas Ganiut, e kishte goditur me grushta. Nga goditjet e marra në kohë, Ganiu kishte humbur vetdijen dhe ishte rrëzuar në tokë. Policia kishte thirrur ambulancën, dhe i njëti është dërguar për trajtim në emergjencën e spitalit regional të Prizrenit. Nga dhe unë i thasht i ketën, se mund nuk më dirë, bon a kje që e djallin për Prishtinë. Ata më kanë thonë, neve nuk në interesan për djallin të tante. Ule i kom thonë rrasë, se interesan ty, mi interesan mu. Ma jep tiketën, apo librezën e kjerit. Tha ti, tha për në kalëzesh neve, tha shka me të thonë, tha shë drejta jam, është me të kërku në ty. Librezën apo tiketën. Mirë, kërja të kërkova ose tiketën ose librezën, që ka thonë? Unë ja kërkova, i tha nesër, tha vinë e marrë, thash, por nesër, thash, nuk i di djali dhe nesër. Thash, unë jam të kërku për ta. Ajtë tha, ku shonë, shta, mu, tha, nuk mi interesan. Thash, në rast të ty nuk ti interesan, mu si prind, thash, mi interesan. Se unë për ta, thash, bajnë shmas. E vetëm do me thonë, janë konë ata dy policë dhe vesh ka orë të unë. Tha, ta shojmë, tha, farë tiketë, tha, për dushmë. I ka lidhë dure, do me thonë, për mrapa. Kur më kanë kopë deri në gjysë rrugës të oborit në stacion, njoni dhe më thomë ka godit mrapa në kryve, njerë. Kur më ka godit për njerë, në ngrusht, i kumë thonë pse, kalëzve qefin, më kanë godit për s'dytë jerë, një din vend. Kur më ka godit për s'dytë jerë, atër unë e 70% ju më konë pavedije. Më kanë kopë, më kanë shtinë stacion manda, ju më kërku uj pak. Jam konë 30% vedije. Jerëzue,
parë dhe emergjenca në ujë nuk t'japim. Unë thash, nuk kam mujtë murzu pa u godit. Jo tha jerzue. Thash, më ka godit. Njoni thash, më ka godit. Por nuk jam të pa këtu. A e mon mentit cilit ka godit? Po. Tash me po e njën me. E një, do më thonë, si në figura, me mën me mbjemi nuk e një. Edhe kam kërku gjime këshyrë... A i ndrut fjallë t'ju në esana, mësë u shajtë ata? Jo, a i mu më ka shajtë, do më thonë, tri jerë. Në gjunë sërbe më ka shajtë. Majku t'i... Majku t'i... Majku t'i... Edhe në gjunë shqipe tri jerë më ka shajtë në të njëjtën fjallë. A i a këtheve ti? Jo. E pse t'lidhi, pra? A i më ka lidhë, para se me mra, mu. E pse t'ka lidhë? Nuk e di për çfarë arsye. Po nuk ta ke reagu diçka se pa bodi diçka policë nuk lidh. Nuk kum reagu kur gjo, unë vetëm që i kum thon. Ma jep tiketën. Në rast se e kum bon kundërvajtjen. Emergjencën e kanë thirrë vet aty policia në gjykat atë në stacion për kundërvajtje. Emergjenca ka ardhur. Unë kam marrë dhe më ka çun në spitalin e emergjencës. A ke dhënë deklaratë për këtë rast policisë? Po. Qka ki deklaru? Më deklaru këto fjallë të më thonë që jam t'i thonë satë. Pas atyre që na tha Gani Berisha, ne morëm përgjigje edhe nga policia. Komandanti njësisë trafikut në Prizren, zotë Lulzim Shala, na tha se është informuar për rastin në basta ankesës që kishte bërë qytetari Gani Berisha. Zotë Nishala thotë se nuk ka informata që ndonjërin nga policët ta ke sulmuar qytetarin Berisha. A i rastin e ka përcjellu në inspektoriatin policor të Kosovës. Po jam e njëftu me shkresa, sepse i njëti ka bo një ankesë në stacionin policorë Prizrenit, dhe cela Londa ka kalu të unë, tjetën në kumpërcijel për inspektorat policorë si ankesë qytetore. Kur ju ka orë dhe kja shkresë? Londa, shkresa më ka orë me 12-in, ka stacionin policorë, pasi është kompletu e gjithë Londa, unë me datën 13-e kumpranu, me datën 14-e kumpërcijel për inspektorat. Cilat janë informatat zyrtore që i ka policia, stacioni ju? Stacioni jo, në informatat zyrtare që posedojmë është një etiket që është qëptu personit, e fletë praqitit për kundërvajtje, për mos respektim të urdhave të policit edhe ofendimit të policit, personat zyrtare, gjatë kryes dhe tyre zyrtare, edhe në stacionin policorës si e dhe arogante për në stacionit. A i dini më saksisht farsil e ka posë? Unë nuk jam gjare se që ka ndodhë të ka ndodhë dhe di që është thirë emergjenca spitalit për shka që do problemeve shëndetsore ti, ka ardhën emergjenca e qytetit e ka ndërguar në spital. Si pas informatat që la vërë një posidaj, edhe një raport mjeku që kam shkreset e lëndës. Një e vetëm të uarin a ka thonë që është sulmuar fizikisht nga polici, këtu stacion? Nuk i kam ato informatat dhe nuk më bëhe time pasi që lënda ka kalu një inspektoriat, nuk i kam autorizimin dhe drejtën me bëhe time lidhe me këtë ras, dhere sa është lënda një inspektoriat policor. Komandanti Shala thot se informatat rreth rastit i kishte marrë nga oficerët e stacionit policor. Si pas ti qytetarin Berisha, askush nuk e ka sulmuar. A i thot sa ati është përkeqësuar gjendja duke aluduar në ndonjë sëmundje të qytetare. Duke marrë parasysh këto, komandanti Shala thot se është thirrur emergjenca. Ju nga kush i keni marrë informatat që ka ndodhë këtu? Unë e kam marrë nga oficerët këtu, kështu në biseda, se që ka ndodhë, pasi ka ndodhë këtu, pasi këmë pranu këtë shkresë. Jam njoftu se i njëti pas ka orë në stacion policor me kërku dokumentat, dhe ndërko pas ka pas një solm, apo zdi si ta quaj epilepsi, ndoshta s'është smut për epilepsis, po jo është përkeqësu gjendja dhe është thirrë emergjenca nga stacioni jonë policor dhe nga këtu është dërguar në spital. A keni biseduar me policin për cilin dyshohet që e ka sulmuar fizikisht? Unë s'pëdi edhe cili policia e pecik njënin për policia, ata kanë qenë dy në patrol së bashku, në regullimin e komunikacionit e udhkryqi që shkon për rrugën Bajram Curri, për drejtim Zhurit, pasi që kemë pas plan operativ vizitën e kryeministrit të Shqipërisë, së bashku me stafin e vetë që ka qenë prezant. Detyra tyre ka qenë rregullimi i komunikacionit në atë udhkryq. Ky nuk i ka zbatuar dhe atë për ndalim në kolon të automjetëve, ka bërë të kalimin dhe rrezikimin e komunikacionit duke drejtuar automjetin të kalu gjithë kolonën që ka qenë ndaluar. Do të thonë ju në bazë tiketës edhe e dini cilët kanë qenë policë? Unë e di se cilët policë janë, po në bazë të ankesës ti nuk precizohet asnjë emër, konkretisht se cili është ai që supozohet që e ka godit. Nuk i njeh, thotë se nuk i njeh me emër. Po, ata kanë qenë dy oficerë, kanë qenë patrull bashkë. Mirë, a thonë ata e kanë sulmu? Jo. Nuk e thonë që jo. Unë kam bisedu me ta, jo. Absolutisht se kanë prekë. Shefi emergjencës Sadri Hulaj, i cili kishte bërë mjekimin e pacientit Gani Berisha në ditën kritike,
Na tregoj se pacienti kishte shkuar në emergjencë me shqetësime dhe dhembje nga goditjet e marra. Sa i përket asaj që na tha komandanti Shala se pacienti mos vuan nga ndonjë sëmundje, shefi i emergjencës thotë se nuk ka vërejtë ndonjë shenjë të ndonjë sëmundje te ky pacient. Madje ai thotë se sikur të vuante nga ndonjë sëmundje kronike, pacienti do të kishte posiduar edhe dokumentacionin për sëmundjen përkatëse. Si çdo pacient tjetër, normal edhe pa përjashtime, kemi pranuar dhe pacientin në fjalë. Dhe se sa më kujtohet, dhe këtu pranë kam dokumentacionit cilin kemi sjell, na kemi pranuar në ora 16:55, dhe ajo është sjellur me ambulancën e urgjencës Prizrenit, për shkak të shqetësimit dhe dhembjeve të kokës. Siç tregonte vetë, pas sulmit fizik nga personat e tjerë. Ngjarja ka ndodhur pasi që para nisis se stacionit policor, që i cilit këtë informate kemi marrë jo në fillim të në pranim, por ma vone kemi marrë. Pacientin në pranim ka qenë ishqetsuar, nuk ka komuniku me personelin. Normale jona është që të vem diagnozën adekuate, të marrim informatat adekuate, se pse i pacienti kërkon ndim. Dhe normal që në fillim e kemi pa që parametrat vitali ka pasur stabil, do me thonë tensioni ka qenë regull, frimarja ka qenë regull, pulsi ka qenë regull, dhe se nuk ka komuniku në ato momente, që normal, në pas sulmeve fizike, ne konsiderim se mund të jenë të shqetsuat dhe mos në japin informata. Por me gjithat, në institucionin ton, pacienti është për cjell, gjendja ati fizike dhe psikike, dhe se ma vonë kemi marrë veç që pacienti është sulmuar fizikisht nga personat e tjerë. Nga ana jonë si mjek, ne kemi ofruar ndihmën mjekësore, dhe se ne nuk duhet të bëjmë edhe pyetje të tepërta, që ta provokojmë pacientin, ne jemi në anën e pacientit që ta mbrojmë pacientin, po dhe ta ndihmojmë në mënyrë mjekësore. Normal detyrën tonë që kemi kry na, për çdo detaj i kemi shënuar, do me thonë të dhënat, në dokumentacionin ekzistus dhe dokumentacionin të cilin edhe ne posedojmë edhe pacientit i ofrohet, edhe normal organet hetuese e marrin dhe në bas të tyre normal vlerësojnë ata gjendjen e tyre. Por e jona, parësisht, është që ti ndihmohet pacientit. A, keni vërejt ju, a mos ka pasur ndonjë sëmundje, sepse në polici dyshohet që mos ka qenë sëmundje nga epilepsia? Shiqoni, neve aty në emergjencë nuk kemi mujtë të bëjmë ekzaminimet komplete për të vlerësuar a ka pas them epilepsi. Nuk ka pas dokumentacion të veçantë që ndonjëherë mund të kenë personat, që jam edhe tregojnë neve normal që kemi pasur këtë smuje, këtë smuje. Aty ishte më rëndësi që neve të japim nga se ajnë fillim ka qenë pa vedije, do më nëse me qërgullimet vedijes, me një stres akut, edhe po them që nuk e kemi bona ndoshta ekzaminimin edhe shërimin definitiv. Neve kemi bo stabilizimin e pacientit, gjendjes e pacientit që e kemi bo që të aftë që të shkoj në shtëpi. Do më një nuk keni informata që vun nga ndonjës mundi kronike? Jo, nuk kemi informata nëse nga se ne si shërbim emergjent nuk kemi kohë të merrim me gjitha, normal mund të konsultojmë me shërbime të tjera, po duke pasur parasysh se ai është përmirësuar në gjendjen e tillë, ne për ndihmën që ja kemi dhënë, kemi shënuar dhe konsideroj se ne obligimin ton, borxhin ton ndaj çdo pacienti e kryjmë në këtë mënyrë. Faktin se nuk vuan nga ndonjë sëmundje, na e konfirmoi edhe vetë qytetari Gani Berisha. Ai na tha se ditën kritike kishte marrë goditje nga polici, e asesi të ishte rrezuar vetë, ashtu siç pretendon policia. Ka një policë tha, shka u bon, tha, ky tha shtire, tha qështu. Unë edhe i thash një policit, aty thash, unë nuk shtjerem, thash. Po më ka godit, thash, në dyherë njëntin vend. Thash, një rëndë në stacion policis në kanë thonë që ti e shtirë, kënë se ki diçka. Jo, kur gjonë s'kam. A ki nëjë smundja, ki diçka? Jo, kur gjonë s'kam. E pse prape thujnë? Smundje sezonale po, grip, kështu po. Se smundje të përgjithshme, deri tash jo. E pse po thujnë ata që ti e shtirë? Jo. Unë, do më thonë, e kam edhe raportin mjekësor, kam edhe incizimin. Raportin mjekësor më ka thonë, ki e ndrydhje pak. Ku jam sulmu, do më thonë, dyherë. Gjonë, kështu në diska të thyme nuk i kur gjonë, po ki e ndrydhët diska. Komandanti Shala na tha se ka pasur raste kur policët kanë përdorur forcën fizike ndaj personave që nuk i kanë zbatuar urdhrat e policisë. Mirëpo në të gjitha rastet është plotësuar raporti mbi përdorimin e forcës fizike. Në këtë rast ai thotë se nuk ka informata të jetë përdorur forca fizike. Sidoqoftë, komandanti Shala pret që inspektoriati policor i Kosovës ta zbardhë këtë rast.
Unë e pres që inspektoriatit ta kryen punën e vete dhe del ajo në shesh e drejta se çka ka deklaruar, çka deklaroi në oficer. Unë gjatë kohës jam këtë pozitën këtu se u thecë kësaj nisije, deri më tani nuk un pas probleme të tilla. Ka ndodhur që ka është përdorur forca fizike ndaj personave që ka sulmu policë, nuk ka zbatuar urdhrat. Po në gjitha rastet është bë edhe është kompletu lënda apo raporti mbi përdorimin e forcës fizike, është dërguar komisionin, i cili komision formohet në qendrën e policisë Prishtinë për arsyetimin e forcës fizike në bazë ligjit të policisë. Zotë Nishola, këto dy shoqë rasti kanë ndodhur në oborrin e stacionit. A keni kamera ju? Jo, nuk kem kamera. Nuk kem kamera. Po mendoj kishit shumë edhe me vërejt, në bazë kamera, pse s'ka kamera për shkakun stacionit? Po, sido që tjetë pavarësisht kamerave, kamera është një dëshmi shumë e fortë në rastin konkret, po janë oficerët që kanë qenë atë ditë këtu, janë kujdestarë, mbikëqyrësat që kanë qenë atë ditë këtu. Sa mundën me qenë objektiv të marrë parasysh që janë kolegë? Unë besoj që janë objektiv, unë besoj shumë për listemi. Që janë objektiv. Po janë kolegë dhe ndoshta dojnë me mbrojtë kolegë? Edhe kolegë mbrojnë deri në atë nivelin i cili nuk e damton as tipon as në qytetar. Ne kemi po dëmtumin edhe shihet që ka edhe lëndime. Unë në bazë raportit mjeku që e kam në lëndë, nuk shihet që ka lëndime, veç që është ankuen për shkak stresit dhe dhimbje kokës. Dhimbje kokës po kemi edhe na ka njerë me gjesku për qohemi si do të me shku punë për në dhamë koka, po si do që tjetë, unë e mjek nuk jam, bazë raportit mjeku që ka këmë ledzu, thëtë vetëm se ka pas shqetsim dhe dhimbje koke. Ndryshën nga ato që na u than nga komandanti njësisë të trafikut në Prizren, mjeku Ulaj na tha se përveç dhimbjeve të kokës, në raport është cekur se pacienti ka marrë edhe lëndime, të cilat si pas mjekut janë marrë nga goditjet. Deklaratat e komandantit të policisë se qytetari nuk ka pasur asnjë lëndim, mohohen nga ona e mjekut Ulaj i cili e ka bërë ekzaminimin e pacientit. Ai thotë se për rastin është përgatitur një raport i detajuar mjekësor, ku qartas është shkruar se pacienti përveç dhimbjeve të kokës ka edhe lëndime të marra nga goditjet, të cilat janë marrë nga mjetet të ndryshme apo nga goditjet me grushta dhe këmbë. Madje sipas Ulaj, këto shenja të goditjeve i kanë shtyrë mjekët të bëjnë ekzaminime të thella të kokës së pacientit, pasi është dyshuar në lëndime të mundshme. Doktor, ju përmendët që ka pasur dhimbje të kokës. A keni vërejt lëndime, a ka pasur? Në bazë të raportit, edhe normal më kujtohet pasi se këtë muaj ka qenë ngjarja, ne kemi vërejtur që në kokë, në anën e pasme të kokës, ka pasur një ndrydhje, them, një mufatje, dhe se për atë neve kemi dyshuar që mos ka edhe them lëndime të mbrendshme, kemi bërë incizimin rentgenologjik, dhe sa i ka rezultuar me negativitet, ose do më thonë nuk kemi gjetur patologi më brenda kokës. Por lëndimet kanë qenë të tila që nuk ka pas plak të hapura, ka pas plak të mbyllura, do më thonë lëndime, kontuzione, të cilat mund të jenë, do më thonë, të shkaktuara me goditje me mjetet të ndryshme, ose me pjesë të trupit, me grushta, me kambe, kështu me radhë. Dhe shpresoj se kjo e vërteta jonë është kjo. E jonë është të ndimojmë, edhe unë jam i knaqëm që adit pacienti ka ardhë them i përkrau me një gjendje më të rëndë, po ka dalë me kom të veta. Për mjekun është knaqësia më e madhe kur pacienti stabilizohet, shkon i knaqur në shtëpi, na thot faleminderit për ndihmën që kemi bërë. Mendoj se kjo është indikator i mirë. Mirë, po ne kemi po që ka marrë edhe lëndimin kokë. Unë nuk e kam pa, po vjen keq, unë nuk e kam pa sepse rastin ma kanë pru komplet kështu në bazë rastit që e kam pranu prej stacionit policor për atë edhe për jo tham. Po nuk më më qendru edhe prapa asaj se nuk ka ndodhë, po asë mëjme tha se ka ndodhë. Do të bëhat hetimi nga anë inspektoriatit unë kam besim plot në ta më punën e tyne, që do të dalin me një hetim detal në lidhe me këta dhe do të delë se që ka ndodhë realisht atë ditë. A im ka ro, unë pëse më shtjerë, pëse nuk po shtjerë mësat, apo shtjera dite, unë nuk kom ku një shfarë që ka kanë thonë policia. Edhe kërkoj që ai polic, ato tisha që i ka vishat, mështi
keq përdor. Shikues të nderuar, ne kërkuam intervist edhe me dy policët të cilët i kishin shqiptuar tiketën e kundërvajtjes qytetarit Berisha, njëri prej të cilëve i dyshuar ta ketë përdorur edhe forcën fizike. Mirë po me që me rasin është duke u marë inspektoriati policor i Kosovës, intervista me këta dy polic na u pamundësua për shkak të zhvillimit të hetimeve ndaj tyre. Arber Beka na e konfirmoj se me rasin është duke u marë inspektoriati policor i Kosovës. Zotni Beka, jeni të informum lidhën me rasin që ka ndodhur me 11 janar këti viti ku dyshohet se një qytetar është sulmuar në stacionin e policisë trafikut në Prizren? Në fakt, inspektorati policor i Kosovës, javën e kaluar, me datën 17, ka pranuar një ankesë nga një qytetar, ku dyshohet se policia kanë tejkaluar autorizimet e tyre. Rasti ka kaluar në departamentin e hetimeve, ku hetuesit ka ndërmarrë veprimet e para hetimore, natyrisht në konsultim edhe me prokurorin përkatës. Kur pritet me dalë me rezultate? Në fakt, nuk mund të paraqitim përfundimin e procedurës hetimore, pasi që varet nga shumë edhe rrethana të tjera, nga shumë veprime të tjera, po si do që tjetë një gjështë e sigur që hetuesit janë duke dhënë maksimum në tyre. Shikues të nderuar, ky nuk është rasti i vetëm ku zyrtarët policor dyshohen për veprime të kundërligjshme. Polici Shefke Qerimi u dënua me 9 muaj burgim nga gjykata themelore e Prishtinës, për shkak se kishte goditur me makinë tre këmbësorë të cilët ishin duke lëvizur në trotuar. Ajo çfarë e bën tragjike këtë rast është fakti se polici u akuzua nga prokuroria për shkak se kishte ikur nga vendi i ngjarjes. Rasti kishte ndodhur më tet korrekt të vitit 2012, rreth orës 22:10 minuta, në rrugën Dëshmorët e Kombit, saktësisht në afërsitë të Benafit në Prishtinë. Sipas akt akuzës së prokurorisë, i dënuari Qerimi e kishte ngarë makinën me një shpejtësi prej 90 km në orë, në një zonë ku shpejtësia ishte e kufizuar në 50 km në orë. Si pasojë shpejtësisë së madhe, policia kishte humbur kontrollin mbi automjetin dhe kishte dalë nga rruga në trotuar, ku i kishte goditur tre këmbësorët. Nga goditja, Florent Krasniqi dhe Hana Mehmetaj morën lëndime të rënda trupore, ndërsa Let u lëndua edhe këmbësori Valon Prapashtica. Babai i Florentit, Mehdi Krasniqi, në RFU ngjarjen. E neve na ka ndodhur në vitin e 2012, muaj korrik, me tetin korrik, në ora 10 mbrëmjes, 10:15, djali me një shok afër Benafit në Olpian, duke ecë në trotuar. Po atu ka qenë edhe një vajzë me të fejumin e vetë, edhe një kerë me një shpejtësi shumë të madhe, që është tregojnë dëshmitartë, ka hi në trotuarë, ndikon afër 2 metra fell në trotuarë, të stacioni autobusave, dhe i ka rogë këta tretë. Por, saj përket djali tem, edhe asaj vajzës kanë qenë ma rënë. Dhe me thonë djalin tënë me shok edhe vajzën, apo? E po, edhe vajzën. Edhe unë s'kom ditë kur gjë, heq, po që është tregojnë për djalin, ka qenë shumë gjendje kritike. Edhe tash ai kerë, ka qenë një BMW në bazë dëshmitarve, është nalë një herë, edhe i ka rokë ato saksijat e luleve, i ka rokë edhe ato kantat e bërlogu që kanë qenë ato kontenirat, edhe ka ikë prapë. Dhe më dhe nuk është ndalë personi që ka qenë të vëzikë? Nuk është ndalë. Asë nuk i ka dhe ndimë? Po, asë ndimë, edhe ka shku. Mu dikun ka ora 10:30, 10:15 ka ndodhë kjo rast, 10:30 më ka në emru. Ditën apo mramjet? Jo, mramjet natës. Edhe ku shkoj unë në spitalit, djalivesh, i shkan shumë pavedije, po... Gjithashtu edhe shoku i vetë edhe kjo vajza, po djali jem ka qenë shumë keqë. Edhe nuk u dike prej kunja, po nuk e kisha të problem kush, e kisha problemi për momentin të djali. Çfarë lëndime ka pasë? Djali ka pasë lëndime, do me thonë, abdominale, zorra e holë, që i thojnë njëkt, është kanë e qkyme, apo që shme thane, edhe ka pas thymje në bryll, ka pas gërvishit maja në ftyr,
edhe tri u naza i ka dëmtume. Fillimisht për Mehdiu nuk ishte me rëndësi se kush e kishte kryer aksidentin. Ai ja kishte lënë në dorë policisë që të kujdesej se kush e kishte shkaktuar aksidentin. 10 ditë pas aksidentit, Mehdiu nuk kishte informacion se kush ishte kryesi i kësaj vepre. Informata për kryesin e këtij aksidenti nuk kishte as policia. Rreth 10 ditë pas rastit, kur Mehdiu kishte dalë për të blerë buk, rastësisht takuat me dëshmitarin okular të rastit, i cili më të parë këtë rast kishte ruajtur tabelat e makinës e cile kishte shkaktuar aksidentin dhe kishte ikur nga vendi i ngjarjes. Mirë, ju thotë që nuk i interesoi shumë për atë moment kush ka qenë kryesi, kush e boni. Ju ka interesu thjesht shëndeti i djalit. Mirë, çka ndodhi më tutje apo më tregon? Jo, çka ditë që s'm ka interesu, po as një javë ndoshta s'm ka interesu që gjithmonë tu e prit mas i pështoj djali. S'm ka interesu, po mas një javë që nuk kish kur farë zgjidhje as prej policëve, po as prej njerëzve për shembull më arni një herë vesh, më thon fal që mu më ka ndodh. Edhe që atë e fillova mas e dhune pak me marë atë stresin pse ndodhin këto sene. Edhe që djali ka nejtë dikun afer 4 jave në spital. 2 jave abdominal edhe 2 jave në ortopedi. Kër fillova me dalë pak jashtë, që në 24 orë të veru djalin. Kër fillum dole jashtë edhe me marë buk, për shoqen që ishte të veru djalin, edhe me një shokte, me një mikë fakt, dule me pika i kafe edhe me marë buk, poshtë, fillun disa mjek me më vetë që është djali që krejtë spitali e dike që ka ndodha, dhe që shumë ka qenë gjenti kritike dhe rrasë që su lajmru. Do me thonë policia nuk ka mujtë me gjetë kush ka qenë kryes? Jo, ne kom prit një javë, kur kush nuk kom ka lajmru asë gja, edhe një javë ose dikun afer dhe ditëve, nuk për e ditë ashtë saksisht me ditë. Edhe masenej, të më pyta ta, dhe i kërë mora ta bukë, të më pyta mjekëtë, kur njani tha, po më njënë që e përmena rastin të Benafi, tha pëse, djali jotë ka qenë që atu po, edhe dulin atu dëshmitartë që e kanë pa rastin. Dulin dëshmitare që e ka pa rastin. Dhe me thonë momentin kërë ke shku me marë bukë, e ki taku dëshmitarin e rastin? Po, dëshmitar, po. Edhe, aji po të regon që e ka pa rastin edhe, po të regon shumë keqë, por djali dhe por ata e kishte numërin telefon, numërin e kerrit. Tabelat i ka morra, po? Tabelat e kerrit, po, dy shkronjat e funit, jo. Ishte një djali shumë korekt, tha unë muj me hinë gjyna, po dy numërat e funit nuk i di. Dy shkronjat, fakt, që numërat e nuk janë. Edhe merë dhe rënë pak ato, që dhe që atë moment unë s'kisha një, merë dhe rënë, i mora në umrat, edhe i adhash njanet një shokut ato, me qënë polici, që na ishëm në spital, unë e s'kom dalë, 4 javë prej spitalit kurë, non stop me djale, edhe ka ndërzu në umrin polici, që atër kanë fillu mu angazhu, sene, ndoshtë ata kanë punu, po dhe që atër nuk është ditë kush. Në më thënë, rastësisht ju e keni zbulu për mes ati dëshmitarit. Po. Mirë, pas hetimeve të policisë, që ka dulë? Kush dulë që ke? Po, që shpëtojnë policia, do me thënë, për që ato dy shkrojnë ato dikun, për afërsisht, lujnë dhe 5 kere në Kosovë. Edhe, kër u ba verifikimi tyre, të gjitha ato kerët, ka dalë që kjo bashkë o përpullë që këj kjeri i këtina personit o përput që i cili po delë që është polic në zonën kufitare, dikon ka ona e lapit. Më personit që po... Kjeri po delë, tasha personit do shta s'ka qenë ajo, ose kjeri po delë që është i dëmtumë, që atë kohë, që atë pjesë, edhe ka datë që këj kjerë, është përput, kër i në shku e kanë vë verifiku, kjeri është përput. Dëshmia këti dëshmitari u bë prov e fuqishme për organet e drejtësis, dëshmi kjo që qëj drejt zbardje së këti rasti. Pas hetimeve të policis, doli se vetura e cila kishte shkaktuar aksidentin, kishte qenë vetura e policit shefkeqërimi. Në këtë rast, me që dyshoj se kryesi ishte zyrtar policor, Inspektoriati Policor i Kosovës zhvilloj një sër hetimesh dhe ngriti kallëzim penal ndaj zyrtarit në fjalë, të cilin e dërgoj në prokurorin kompetente. K
Krahasaj, inspektoriati i shqiptoi edhe masën e suspendimit nga puna policit shef Keqerimi. Fillimisht, ky rast është trajtuar në policinë e Kosovës, pas që as policia e Kosovës, as inspektorati policor i Kosovës nuk kanë pasur informata apo dyshime se në këtë aksident që është fillimisht është trajtuar si aksident godit dhe ik, ka qeni përfshirë ndonjë zyrtar policor. Policia e Kosovës më të marrën informacionin se në këtë aksident dyshohet se është përfshirë një zyrtar policor si dyshuar për shkaktimin e këtij aksidenti. Rasti ka kaluar në departamentin e hetimit në kadër të inspektoratit policor. Si keni ordër deri të marrë këtë informacione? Në fakt, në bazë detyrës zyrtare, në bazë ligjit për inspektoratin policor të Kosovës, se cilin rast që zyrtari policor dyshohet se ka kryer një vepër penale, atëherë dhe policia janë të obliguar që informatat komplet të rastin ta përcjellin tek inspektorati policor. Cilat kanë qenë veprimet më konkrete që i ka marrë inspektorati? Në fakt lidhë me këtë rast janë ndërmarrë një sër veprime shetimore, deri sa është kompletuar komplet lënda. Fillimisht është marrë rasti sa ka punuar deri aty policia e Kosovës lidhë me këtë rast. Mandej në konsultim çdo hap që është ndërmarrë, edhe me prokurorin për Kac, për gjec për këtë procedurë shetimore, hetuesit kanë ndërmarrë edhe një sër masash veprime shetimore që përfshin mesin e tyre, marrin shumë deklarate nga dëshmitarët okular të këtij aksidenti, pastaj dy ekzaminime që janë bërë veturës që dyshohet se ka qenë përfshirë në këtë aksident, njëri ekzaminim është kryer nga ekspertët e fakultetit teknik, mesin e tyre në këtë ekzaminim ka marrë pjesë edhe niveli doktorëve të shkencës që janë të angazhuar në këtë fakultet, mandej ekzaminimi i dytë është kryer në atë kohë në laboratorin qendror të kriminalistikës të policisë të Kosovës, tani agjencioni për forensik i Kosovës, e agjencioni pavarur në kuadër të Ministrisë Punët Brendshme, si dhe veprime tjera hetimore. Për të kompletuar komplet lënda dhe është dërzuar me një kallëzim penal me dyshimin se zyrtari policor ka kryer dy vepra penale, rrezikimi trafikut publik, si dhe mosdhënie ndihmës kur kërkohet. Si rast i kompletuar. Në momentin që është iniciuar procedura hetimore, vlen theksohet se zyrtari policor është suspenduar me pagesë, deri sa është dorëzuar kallëzimi penal, në momentin që kallëzimi penal është dorëzuar në prokurori, suspendimi me pagesë ndaj të njëjtit është ndërprerë dhe tani pritet vendimi i plotfuqishëm e gjykatës kompetente. Prokuroria themelore e Prishtinës kishte ngritur akt akuzë për dy vepra penale ndaj policisë shef Keqerimi, dhe atë për rrezikim të trafikut publik, si dhe për veprën penale të mosdhënies së ndihmës personit të lënduar në fatkeqësinë e trafikut publik. Gjykata themelore në Prishtinë më 18 nëntor të vitit 2013 mori akt gjykimi të cilin policin shef Keqerimi e shpalli fajtor dhe i shqiptoi dënimin unik prej 9 muajve burgim. Gjatë procesit gjyqësor, polici Qerimi nuk e pranoi fajsin, duke mohuar në tërsi përfshirjen në këtë rast, përderisa pas shpalljes së akt gjykimit, ai ka ushtruar ankesë në gjykatën e shkallës më të lartë. Ne kontaktuam edhe policin shef Keqerimi, mirëpo ai nuk pranoi të prononcohet para kamerave. Ai na njoftoi se për këtë rast ka bërë ankesë dhe është duke e pritur vendimin e gjykatës së apelit. Medik Rasniqi thotë se fati i tij kishte qenë takimi me dëshmitarin. Përndryshe, ai mendon se të pakta ishin shpresat që të gjendej kryesi kësaj vepre. Me diu thot se me rastin ja ka lënë të merret gjykata. Djali ka qenë shumë gjendje kritike, Shpenzimet kanë qenë shumë të mëdha, po thom dështë arron prap shpenzimet, po që tash ish dasht edhe ata mu përgjegjë për shpenzime, po i këna krye disi. Fati im është këtu që una dit që dola me marrë buk, për familjarë që ishin metë në spital, që më ndroj shumë gjdo herë, fati që ashtu të mpyt disa mjek të rije, disa që më njofshin, edhe u takoa me dëshmitartë, të cilët të regun, që nuk kisha besu që rasti kishte me përfundu që shtu shpejt apo heq, kur BMW-ja në Kosovë ka me mija BMW-ja, kur numrat si kanë dhanë. I këshin dhanë disa numra, po jo që përputhën me këta. E nuk besoj, po fati që qillun dëshmitarët atu edhe e mora numrin, edhe pse dy shonjat e funit nuk i ka dhanë dëshmitari, që si ka pa, nuk s'ka qeni sigurt,
numrin që kanë verifiku, ka dalë, ta mon kere që është regulu, që është riparun që atë pjesë, kush është fajtor, tash, gjykata u marrë me ta, letë mirën, gjykata me ta. Për këtë rast, nga inspektoriati policori Kosovës, ishin marrë shumë deklarata. Ndërto, ishte marrë edhe deklarata e një kapiteni policor, i cili kishte deklaruar se kishte qenë dëshmitar, se në muajin prill, shef Keqërimi kishte ngjyrosur veturën e tij. Gjë që pas hetimeve të prokurorisë dhe me aktgjykimin e gjykatës themelore, doli që kjo deklarat nuk ishte e vërtet, nga se vetura e ngjyrosur e policit përkante me kohën e aksidentit që kishte ndodhur në muajin korrik. Deklarata e këtij eprori të policisë e dhënë në betim para gjykatës mund të shërbejë si provë për të nisur hetimin ndaj këtij zyrtari për deklarim të rrejshëm para gjykatës. Arber Beka, zëdhënës i IPK-s, nuk përjashtoi mundësinë që dhe eprorët e policisë të përballen me hetime për deklarime të rrejshme. Sipas Bekës, IPK është duke pritur aktgjykimin e plotfuqishëm të gjykatës dhe me të marrë këtë aktgjykim, të gjitha deklaratat e dëshmitarëve të dhëna në inspektoriat do të analizohen sërish. Ju më përmendët që e marrë shumë deklarata. Mesin e tyre e di që është marrë edhe deklarata e një kapiteni. Ai ka deklaruar se vetura e policit të dyshimt është ngjyruar si muaj në prill, dërsa ne del përfundimi i aktgjykimit i gjykatës që ajo vetur, dhe me thonë, është ngjyruar më vonë. A keni marrë ndonjë, ju a keni si inspektorat ndonjë, a keni ndërmon ndonjë hetim për këtë rast? A mos kemi me deklarim të rrejshëm të bëjmë? Në fakt, akoma nuk kemi pranuar aktgjykimin e plotfuqishëm të gjykatës kompetente. Në momentin që do të pranohet gjykimi plotfuqishëm, nga gjykata atëherë do të analizohen të gjitha prapë edhe njëherë të gjitha deklaratat që dhën, në qoftë se ka ndonjë element shkeljes, qoftë disiplinore ose të veprës penale. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra. Ju mund të na gjeni në drejtësia@kosov.com. Të gjithë ata që dëshirojnë të na shkruajnë, këtë mund ta bëjnë në kallzo.com. Në vazhdim i lëmë rubrikën Policia dhe nga unë Petrit Kryeziu, deri të djelen e ardhshme, mos e shkeni ligjin.